Satirë politike nga Andrea Vangjeli. Nuk jam kundra seksit femër. Mendja për to më luan. Po me këtë Ramaduron, qeverinë na e pushtuan. Ministrat s'di sa janë. As numrin s'e mbaj mend. Gjysmat gra, gjysmat burra dhe ca zëvendës prap femër trend. Drejtoreshat lloj lloj. Ca biondina, ca ezmere. Diplomat kush t'i kontrollon? Origjinë S'u gjen askund fare. Në krye të policisë, dy femra i ka vendosur. Flitet krimin do shfarosin, që kudo na ka pllakosur. Por mafia drejton gjithçka. Shejtani ka hyrë në çdo anë. Policia, pjesë e krimit. S'bën dot gjë as Dumani. Ministrja me zëvendësen, policinë fort e shkundin. Uniformat duan t'i ndërrojnë. T'i veshin të gjitha minifundin. Të mos tundet ndonjë hallat. Ja, Ku gjeta unë zgjidhjen? Poshtë minifundit. Pra, patjetër, nga një palë geta të vishen. Thonë gojët e këqija. Se zëvendësja vjen nga LSI-ja. Me këtë prurje kaq të re, do shkëlqejë policia. Andrea Vangjeli.